bëhen me kremët, zbohen, miell, të gjitha llojet e sprovave thotë t'i kaloni. Wa bashiris sabirin. Po ti o pejgamber thot, kallëzoi atyre besimtarëve, kallëzoi ummetit, përgëzoi thot durimtarët. Përgëzoi, wa bashiris sabirin. Jepu lajm atyre durimtarëve, sepse do të kenë Allahun xhelexhelalu në krahun e djathtë tyre. Mbrojtësin e tyre për dynjën dhe për ahiret. Ama hallet janë pjesë e rrugës për xhenet. Pra herën e parë me veten tate me muft me rujt dhe me mbajt. Varianti i dytë është lufta kundër shejtanit mallkuar. Ai ka marrë afat prej Allahut xhelexhelalu shejtani. Sa pa e boni atë gabimin që Ademin dhe Havenin zori prej xheneti, sa pa nuk ju përull, dhe me thënë nuk ju bind Allahu xhelexhelalu e kundërshtoi në lidhje me krijimin e Ademit a.s. dhe përfundimisht Allahu thotë je i përzon nga mëshira ime. Po ai tha mjep paktën të jetoj thot. Deri ditën e Kiametit e kemi këtu. Bashkë. Edhe ai kërkon luftë, kërkon hall. Sepse kështu e ka ndërtuar i madh Zot xhelexhelalu. Asnjëherë nuk ka qetësi. Po të veni re, edhe kur ishim fëmijë të vegjël, me hallë, me të lashe, duke na bërtet, duke na la, duke na shplas, ishim Zot para si Zot. Vëmë rritim mi pak e kapim pak veten. Sa po të bëhemi moshëre, fillojnë të lashe, fillojnë punë, duhet me punu, si jetohet pa punu. Luftë gjithë jetën për dynjoj. Dhe më saj rretemi, martohemi me bashkëshorte, me fëmijë, prap një grumull hallesh tjera vënë. Mos i kalojnë të hallet e tjera do rreten e do fëmijët martohen, ti vje duke ra kanë shëndeti, edhe në fund fare çarngeli i nxjerr atë moshën e vjetër e ke pa me karrosë. Ja ky është atë legujon. Pra u lodhe gjithë jetën, kalon gjithë këto, ama në fund fare kjo është lufta me shejtanin e mallkuar. Ai dhe mirë se i ke gjithë të halle, që për këtë halle Allahu tha u e beshiris sabirin, ti përgëzoj, tha, durimtarët, se janë të fituar. Të gjithë të halët të shkojnë dëm. Nuk fitohet si gjohë. Kjo luftë që bane me vetë, nuk fitohet si gjohë, të shenë nëse ti, thu që, vallaj, kotë kështë qenë kjo jetë. Hiku dëm. Nëse adhurimet fetare i ketë dukta, apo nuk e fare, s'ke ma luft, as me vetë, as me shejtanin. I e zero, ba qatë dush. Nëse nuk e adhurime fetare, se adhurimet, edhe këto vështirësi janë, lodhe janë. Shife, erdhët gjithë, u lodhet, latë punë dhe latë halët, po prap do hikim prej këtu. Nuk ka qëtësi, prej këtu do hikim. Do shkojmë në përshpia, ati fillo prap programi tjetër, çfarë kene për shtëpia, do shkojsh ky puna, prap program tjetër, asnjëherë gjësia. Shkoti flej gjumë, ma i rahatshëm si gjumi s'ka, 10 minuta, 1 orë, 2 orë, 5 orë, 6 orë, dhe më kaptojnë e kom flej shumë, prap në kështu s'ban, edhe me pushu shumë jo, edhe me punu shumë jo, kërkun nuk ka qëtësi, nërsa kur, këto i shoqëron, këto halle, këto vështirësi, i shoqëron me adhurime, je i fituar. Nuk të ka shku mu një kotë. Jem regull. Luftë të tretë, mësën e prapë. Pra i herë me vetë vetën që të ruash, me shejtonin e mallkuar, që na i zdahat çdo sekundë. Pse shkoj ka xhamia, çfarë do? Do të të çoj në zerro. Ati triu ti del përpara ti në rrugë, je i lirë, po. S'ke bën se gjëna thotë. Lemër nuk jesi ato xhajet e vjetra ti. Edhe e treta, shumë më rrezikshme të shetë të përballojsh njerëzit e tjerë. Pra të ka dhënë Zoti mirësi për shembull ty. Ke shpejt mirë,